Mundësia me fitu xhenetin edhe me shnet. Mundesh me fitu me shnet. A pse është me smundje ma let? Se të kanë hup fuqitë, s'ka, s'ki takat. E i që të lut Allahin, o Zot i madh, o Zot i madh. A kur je i shëndosh s've në ve, s've nërmen me lut Allahun xhele xhele. Kur është e funda herë që e ke lut Allahin me dënes, tu kajt. A ti i shnosh, kurgjo s'të mungon? Shpijën e ki, familjen e ki, kerrin e ki, punën e ki, krejt i ki, edhe e ke lut Allahin tu kajt. Kur e funda herë? A e di? S'e di. E, kur ta çoj Allahi smundja, do, o Zot i madh. A e kupton ti se smundja të ven me të kallzu, se ti po na harron be neve kur je i shnosh? Ti po harron. Jo që ti dola pak në duqan, jo që ti pak, po qështu që jo ka pak, ka pak, po ti merr 24 orë. 24 orë, 7 ditë javës, një muj, e një vit, e sa vite, ti nuk e di kur është e funda herë kur ke kajt për Allahu xhele xhelaluhu. Ti nuk e di kur e ki çu durt, shumë sinqerisht, me dënes, duke u përgjëru përpara Zotit, që, o Zot i madh falëm, largoma xhehenemin, banëm xhenetli. Nuk e di, nuk e di.